Përshëndetje Fabiola, një informacioni fundi që mund të cilin në këto momente është që burimi nga policia konfirmojnë gjetjen e trupit të 31 vjeçarit Eraldo Novruzi, recepcionisti i cili u vra nga Geraldo Sheu në një hotel në Dhërmi. Në fakt, kontrolët e policisë janë prej ditës së dieshme, kanë intensifikuar edhe gjatë mëngjesit të sotë, mund të themi që kanë qenë të paktën 9 grupe kontroli në teren në një zonë midis Dhërmiut dhe zonës së Himarës. Ka një informacion të pak nga to që parë thotë policia që është parë duke parë lëvizjet e pikërisht autorit Geraldo Sheu në një distancë cilë mund të akryen të prejtë 20 minuta i e ka bërë për më shumë se një orë dhe aty janë përqëndruar kryesisht kërkimet në afërsitë të zonës së Vunojt pasi ishin dyshimet e forta që pikërisht në këtë rrugë, të cilën mund ta vënde për 20 minuta, ka kryer për më tepër se një orë, ka hedhur edhe trupi dhe më pas është larguar në drejtim të zonës së qafë botës dhe në drejtim të Korfuzit, aty ku u arestua pikërisht nga policia greke, pas informacionit të përcjell nga policia shqiptare në momentin kur ka tentuar të largohej nga Korfuzi në drejtim të shtetit të Anglisë. Megjithatë, informacioni i fundit që më përcjellim është pikërisht kjo, gjetja e trupit të pajetë të 31 vjeçarit Novruzi, pikërisht recepcionistit të hotelit. Normalisht në vijim Fabiola, do të kemi dhe informacione më të detajuara rreth gjetjes së trupit, zonën eksaktësisht se ku është gjetur ajo, unë po e them që është në zonën midis Dhërmiut dhe Himarës, me shumë mundësi të paktën siç konfirmojnë burimet janë pranë Vunojt, aty ku është gjetur edhe trupi dhe ku dyshohet që është hedhur pikërisht nga autori i ngjarjes. Kjo edhe pas gjithë asaj dinamike të bërë nga policia dhe nga grupi hetimor, referuar të gjitha lëvizjeve që nga momenti kur është larguar nga hoteli me trupin që ka marrë në automjet dhe deri në momentin ku kanë mbritur në zonën e qafë botës. Ndërkaq, Geraldo Sheu, autori i kësaj ngjarje, vijon të jetë në Greqi? Geraldo Sheu vijon të jetë në Greqi, janë duke u kryer procedurat e ekstradimit, të paktën nga policia është konfirmuar që është kërkuar për shpejtimi i procedurave që ai të vi brenda disa ditësh në Shqipëri dhe më pas aty të merret në pyetje edhe për motivin e sakt të kësaj ngjarje apo për shkaku në vërtet të kësaj ngjarje. Dy pistat të cilat i kemi thënë janë ato që qëndrojnë, mbetet më shumë nëse mund të themi njëja që ata kanë patur më përpara në Angli, pasi si autori ashtu dhe viktima kanë jetuar në Angli dhe dyshohet që mund të kenë patur njëje që nga shteti anglez dhe ndoshta edhe aty mund të ketë patur ndonjë problematik. Por duket se të pak një informacionet e fundit mund të ketë qenë e mirë menduar gjithçka nga autori deri në momentin e vrasjes së 31 vjeçarit. Megjithatë, këto janë pistat e policisë, të cilat janë duke u hetuar, duke vijuar punën intensivisht, mund të themi që policia ka marrë në pyetje edhe dy personat e tjerë të cilët ndihmuan Geraldo Sheu. Para se të kalojmë te dy personat, Elton, para se të kalojmë te dy personat të cilët janë arrestuar për faktin se kanë ndihmuar autorin në lëvizjen e trupit, the pak më sipër që gjithçka dyshohet se është e menduar nga autori, që do thotë nuk ka qenë një konflikt i çastit. Dy pistat të cilat i kemi thënë deri në këtë moment, konflikti i çastit dhe fakti që janë përpara vijojnë të qëndrojnë. Por dyshimet më të mëdha janë mbeten tek pista e dytë, pikërisht tek kjo që ata të dy kanë qenë të njohur në Angli dhe që autori e ka mirëmenduar pasi duket se e ka kërkuar viktimën të dalin së bashku dhe aty më pas e ka qëlluar të shkallët e hotelit me dy plumba. Në fakt, aji e kishte për të marrë punën në orën 23 të natës, pikërisht këtë turnin e ti si recepcionist në hotel, me sa duke të shkërkuar që të vonoj në punë, ndoshta ka qenë kjo e mirë menduar, këtu janë burimet policisë cilat mi kanë konfirmuar pak më parë, dhe ndoshta pikërisht autori e ka mirë menduar gjithë shka dhe më pas ka shkuar drejt të ngjarjes së rëndë. Nëse marrim të mirëqen që është pista që autori e ka mirë menduar gjithë skenarin, nuk ka tentuar të fshi gjurmët e kësaj ngjarje, sepse në hotel, ne dhe pamjet po i ndjekim, janë gjetur gjurmë gjarë, ku kamerat e sigurisë pamjet e këtij momenti nuk janë fshirë, që do të thotë janë disa detaje që e ndihmuan shumë mirë policinë për ta zbardhur këtë ngjarje. E vërtet, mund të themi që policia që pas informacionit të parë të marë për zhdukjen në
recepcionistit, pas informacionit të ardhur në polici për zhdukje në recepcionistit, e ka nisur me njerë hetimin duke mos lërna të nëse mund të temi procedurë në zakonshme që ndodhë në raset tila kur ka një denoncim për zhdukje personi që pritet 24 dhe në 20 torë. Jo, ka vepruar me njerë dhe ndoshta kjo e ka ndihmuar policin që të bëjtë mundur identifikimin autorit dhe të shkoj pikrisht tek hoteli ku ka gjetur edhe gjurmët e para, cilat ndoshta mund të ishin menduar më vonë nga 23 vjeçari për t'i fshirë apo për t'i zhdukur. Por duket se veprimi i njerëzve të policisë ka bërë që mos i linte kohën e mjaftueshme 23 vjeçarit për zhdukur çdo gjurmë të mundshme që ta implikonin në këtë ngjarje. Normalisht pas mbritjes së policisë duket se ishte grupi hetimor që u mor me këtë çështje duke marrë kamerat e sigurisë dhe gjithçka tjetër që çuan pikërisht në identifikimin e 43 vjeçarit. Pra policia është njoftuar në moment apo jo? Policia është njëftuar nësi telefonate që kam bëritur, është gjetur një fishek. Është gjetur një fishek. Pak në njëftimi zërta. Në hotel ka patur e turista, apo jo? Po, në hotel ka patur e turista. Arma nuk ka qenë silenciator? Të pak në dërnë të momente nga ajo që kemi pyetur, edhe në intervjisën kemi marrë një mbrëmjen e djeshme një prej recepcionisteve të hotelit, më ka thënë që nuk kanë dëgjuar zhurmë arme. Ndoshta mund të ketë qenë në afërsi, apo ndoshta mund të ketë qenë me silenciator, kjo mbetet për të parë në vimet e mbeteshme të policisë. Dhe në të momente është gjetur fisheku, si që konfirmoj zyrtarisht edhe policia, pikërisht në një dhomat e hotelit, aty ku qëndronte zakonisht stafi, por edhe ku kishte një dhomë edhe Gjeran Dosheu, pikërisht autori i ngjarjes. Normalisht referuar pastaj armës së krimit, normalisht do të jetë policia që do të vijojë hetimet. Të paktën nga grupi hetimor konfirmohet që mbritja e vet autorit të ngjarjes në Shqipëri për të marrë dëshmitë do të jetë një ndihmë shumë e madhe që do të saktësojë edhe motivin e vërtet të kësaj ngjarje. Ndërkohë, nga ajo se çfarë është marrë në pyetje dhe dje kemi transmetuar dhe Tjel Tonke raportuar që janë marrë shumë personë në pyetje për këtë ngjarje. Flas për ata persona që kanë qenë më të afërt të viktimës, si që mund të jetë familja apo kolegë të ti që janë më të afërt, kanë treguar në lidhje me konfliktet që këta dy persona kanë patur me njëri tjetrin? Nuk është se kanë dhënë re konflikte midis të dy personave. Për para në ngjarjes që kanë ndodhur mes natën e datës 6 në hotelin e vendosur në dhëmi. Të paktën nga jo që farë kanë deklaruar në polici këta të fundit, por dhe nga intervjisa që ne kemi patur. Nuk është se janë vrejtur pikërisht konfliktet të mundshme midis të dy personave, ndoshta edhe dy e kanë njëri tjetrit dhe ndoshta nuk kanë dashur të përcillin ndonjë konflikt të mundshëm që mund ta kenë pasur përpara në Angli. Por fakti që policia dyshon që këta dy kanë patur njëjën para Angli, ku i fundit ka ardhur për të punuar pikërisht në hotelin ku ishte bashkëpronar autori i ngjarjes, bën një dinamik cilën policia e ndërton dhe që shkon pikërisht tek ajo që thash pak më parë, duke u ndalur më shumë tek kjo pista e dytë e hetimit. Elton Nika, të falenderoj për gjitha informacionet që përsole. Faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit.